Qyre vetëbesim do të me pas. Po e kam. Se po. Që shumë cove tje? Po kur nuk menoj që unë, për shembull, kur nuk menoj që jam ma mira, kur nuk e ma, po, kur nuk jam maj vetës që jam, që më xhelozojnë krejt, kur nuk jam maj, a e ka kupton, ki vetëbesim, po sa ma po, thjesht, aq ma mirë. S'ka s'ka. Oh. Jo, kur do të me harru që e mira s'ka fund. Gjithë e thonë. Quhet nanë. Kur e mira s'ka fund, As e keqja. Ajo që... Realisht ashtu është. Edhe shumë mirë, shumë shëndetshëm është me mendu realisht. Jo, që të shu që e ka menin në atë kështu shnosh. Unë ka njerë, tha ma shumë, do të me pas një vetëbesim për vetën e vetë prej mrena, edhe që e ka kriju karakterin e vetë, edhe mënyra që shfol, që shprehet, që respekton, krejt qëto sene, se për pamjen, pamjen falenderimi takon vetë Zotit, edhe adin, S'mujna as me ndërhy ato, na mujna me diçka të vogël mu bo, po a din me majt veten, Mu që tu po që na ka dhaj nalt, na ka dhaj nalt, nuk këto poshtë shihet. Edhe duhet me qenë falenderus, edhe Shumë. Mirënjohës, mirënjohës, po. Pas parasysh që mos ti ma thellë, pe dini çfarë du me thonë, dikujt i mungojnë, dikujt i mungojnë, edhe momentin që jemi me tëna të mirat, e jona është vetëm mi zbatu që ato ligjet edhe rregullat që janë për neve. Mu s'di... Me pas kujdes. Në momentin që mi qëtu më kanë ndru vetëbesimi, do më thonë, se di te jom adaptu e dej, edhe po, s'di, do më po. thonë, pa, kur s'ki... Dera në levanderi, tash është hapur. Kur s'ki provoj edhe të qysh je në dyshime edhe je, do më thonë, ja që tash e knaq krejt, ja e bon keq po, krejt, do më thonë, Qëtu je all in, apo kupton, jo më në fillim, nëse që dash e bëj atëherë unë tung e bofshi, natën e mirë, unë s'ka ma Eliona, e ka kupton. Po. Nëse e për që ata diqysh ndo hapa, jo mënu më rujt, e tu mënu më rujt, ku më rëshit. Apo kam... Ti mu më pengon pak te qikjo pjesa. Ti je shumë e mirë. Ti me veten tënde një që je shumë e mirë, okej? Ti janë sene, zë më të koncentrojmë fal. Janë sene që edhe jashtë njerëz, edhe këtu mrena, dhe këtë kuptohen. Ti merr do abnormal, nuk janë abnormal, janë njerëz që i bojnë janë sene njerëzore. E bëj... Diçka jashtë, qaso njerëzore këtu përveç ofendime që kanë kalu, nuk u bo. S'ka ndodhë diçka. Mos harro, dhe se unë Unë për një me shka, unë e kom thonë që tu se anë ju banorë si jeni, për mu, kundërshtar çka jo më në a din çka ja bëj vetës. Kërkush që tu nuk mundet me ma bu mu, sa, sa di m'ja bu vetës. Se jam një njërë për një me, ju hi menimeve. Po ti rrëve shumë larg, shumë larg, po ndose, po qyre, ndose anë që, kë, që tu menime mu më kam pru që tu ku jam, a e ka kupton, se tu menu larg e larg, ndose anë kum arrit me rujt vetën ekstrem, e ndose anë tu menu larg e larg, se kum pas situatën që tash për që aty, edhe e kum knaq. Edhe jam shumë strikte, unë për një me jam në luftë me veten, momentin që e bëj një gabim, S'di. Jo, më për kitë bujna gabime. Po, po. A ki qef me kone e pagabushme? Kam qef për shembull mos m'ja leju vetës, po, është e vërtet. Gam gabime, janë thjesht S'ki nevojë mi përsërit, i tejkalon, s'i bën të mëdhaja, gabime që jo që të bojnë dam, se gabime që na bojnë dam, krejt e dina çka janë. Po gabimet e vogla edhe shumë se... Ato janë shumë njerëzore, se tek e fundit që ato gabime na bojnë me qenë njerëz. Se çka do ishim... Ama unë nuk e besoj që ti je sot që të pa bo kurr gabim. Normal. Që kjo që je ti? Se besoj që s'ke bo kurr asnjë gabim. Kjo valla, ja kum bo unë gabim, ja... Jo këto mrena. Përgjithësi ty si të ka po, formu... Jo, atë kum bo shumë gabime, si në shoqni, si në gjithçka, si në shkollë, si të gjithë na. Mos, fmi për gas, ma fmi për gas, se unë s'ka pas. Moj, si krejt. E? Si krejt na ka di pas situata që jemi shumë për të arsyeshëm. Çka kum ditë një më maru unë. Jo, Po është e vërtetë që për gabimeve të vogla, ato të cilat janë të arsyeshme. Amo unë a din një gjoje ju tutna. Po për gabime të bëja, si na të folë, se jo, gabimi ma më ndodh një herë, mu pendu, fole diçka, ja fol vetit, fillimisht do të m'ja fol vetit, për me mujtë me ta fol tjerë. Me reflektu Po edhe, Qaj, se kur ti edhe ketë me ta fol, kur ti s'ja fol vetit, nuk e jep që ato të tjerë. Qaj është çështje shumë delikate. Sa po më nimoni me këtë. Jo, se për një me jam shumë zdi. Amo... Edhe kur një si pëlqen krejtë. Absurd është Shumë e ajo. vërtetë. Absurd kjo. është me Shumë e vërtetë. A din qysh, për një me kur e kum kuptu që gja u kun pasha zotin, kur e kum pas zarfin e kuq me labin, kur jom hi në gaming, që ma kanë kallzu që ato punchline gazetat, kështë çka kanë shku. Që aty u kun ja, po ku kum thonë, ani, okej, e kuptova ku jom marrë, tash s'ki mo. S'ki tash dul, a din tash, mo, se u kun edhe realisht hera po që jom prek me që si sene, se as komente negative nuk është që ku marrë shumë deri sot. A po Nuk e, ba, nuk e ballafaqu dhe ka qenë faza e ballafaqimeve. Qëto e niva kështu që se na jena konë të bo gati, s'kena mujtë me po thojmë, në ma është gabim. Pa peshe sa shpejt, do me thonë që të mrena, sa shpejt mundet dikush me bo diçka të madhe për jetën tonë që realisht nuk është dikun, ose ta dreja diçka, apo kupton se tash ti përsi kum ik, kum ik, po ti burri fort, mos thuj kum ik prej familjes teme, se përderisa unë s'kum po, a din tingëllon shumë keq, unë kum ik me shku te familja. Edhe që do me thonë sa shpejt, mu edhe me tonin për shembull që kam ka ardhi nati, a din për një me që aty më ka ike dhe qerja, krejt se këtu njerëz, audienca është qaq e madhe, se që mundën do me thonë me ta hup topin me një mendim të ke, mu as që më ka shku me një anej, tash ati ka shku me një anej, ky e ka ka bym, apo kupton edhe tjetë. Po s'dite me nxjerr vetën. Po dhe po ti, ngam, ti e din qysh është muhabeti. Po. Pa Jo, unë- rëndësi ka se çka, Unë ti e tash din veç qysh ku është. maru jam, e kum krye atë pjesë, po unë thjesht e çoj për një mend dhe mendën shumë të familja. S'di thom, a thu sa televizorin e kanë thy, a thu sa shumë jam bo nervoz, a thu sa lot kanë derdhë se sa krenar jam konë, a din dhe qysh, s'di, Thjesht e bindun Të që- çka e fundit nalo. Po. Të E çka e din, fundit e nalo. din, e për një me ju veç, a din me dalë me faqe të bardhë dhe për një me mi bo mundi mirë, e ju mi ardhë njëse mas njëse me thonë ku ku për Nuk mua, ka a sa din. story ka e dim pse, që pse? A e Sa i know. Dikon, jo, s'ka pse me të ardhin atë. A e din kush je? Po, normal. A kanë besim të plot në ty? Po mos me pas të shakto. Do me thonë, tash tu pas parasysh këto dhe tu pas parasysh në formatin në të cilin jemi, që këtu gjithë shka është e papritme. Është presion, me çka të bojnë njerëz këtu është presion, Do me edhe thonë, çdo njeri normal, nuk e çdo kuptojnë familjar, që ju gjithkush lunë që tu, a e ka kupton. Ajo, në rregull jemi, po që ato situata në të cilat luhet, dhe luhet mirë, keq, shumë mirë, shumë keq, automatikisht çdo njeri jashtë kësaj kvadrature e kupton që aty është prezent. Tensioni, është presioni, është frustrimi, stresi, edhe në një farë forme, do me thonë, se cili në arsyeton, për derisa është për më arsyetu, edhe, do me thonë, ti shumë mirë, ja ke dalë kësaj përket. A më kupton? Po mirë, normal kisha mujtë edhe ma mirë, po mirë ndikot edhe për emocioneve, zi, a din, Kresht. në momentit që e ngarkon vete shumë edhe nuk punon truni kthjellt. Uf, sa senin unë që se kisha bu, po emocioni për shembull ose emocionet, Po, emocion- realisht se emocioni në është unë e elementi thash, kryesor. bro, unë a din sa e kthjellt jam kur s'kam pik lidhje me njërin që me labi, pse labi s'o ka mundet me më zonë pit si kum, pse s'o ka mundet me, se jam, u, larg këtij, a e ka kupton, jam shumë e kthjellt. Pse unë nuk di, pse mu më vjen zor për shembull me dikon, me Klodin, pse më ka ardhur zor më shprej, pse? Se jam kur ma afërt me ta, po kupton edhe në qatë moment nuk je mo e kthjellt. Jo në qato momente, Nuk po. mundesh mo me ku, edhe në prime, do me thonë, që ta është prime që hini këtu dyja që se kam pa, edhe aty prap mendoj që kum bo gabim, a i ka kupton, edhe pse u kun realisht hera parë që kum fol pa emocione, bim, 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 i kum fol mendimet e mia, prap jom di keq, pse se e kum bo mu di keq ato. Kush ka lidh huj me mu, kush, do me thonë, aj, kush u kam, a i ka kupton, dhe që zdi, burr, shumë situatë e keqe, në cilën edhe realisht e kum fut edhe veten, po vlla, zdi, do me thonë, nuk e di. Qysh, Ndodhe, janë Ai ato po momente. labi thot je e re të fale. Ato janë këto, këtu janë do me thonë thjesht momente, ndodhen, emocioni e bën vetën, është shumë të në rasteve, shumë ma prezent, A shumë o, ma i jeta e fuqishëm vështirë nuk se- është që tu mrena. Jeta e vështirë që tu s'është, jeta e vështirë është kur deq. Që atëherë janë nis, Tek fillon. që atëherë duhesh më bo e fort, këtu mrena që si nxane si pushim, si pushim, më thonë, e botës t'jashme, se kur deq për qësaj dere dhe janë nisin, që aty janë nis, do me thonë, Qa që duhesh me u bo e fort, kjo është para përgatitje. Bash para përgatitje. E, unë e di që për shembull dy qika e di që janë konë në Big Brother, mas janë dalë, ju ka hup topi, do me thonë, kërkas janë. Po ka edhe mirë që e një edhe një qikë që y sa suksesin e ka ajo, u hi që tu se ka njoft gati kërkush, që si puna jeme, për shembull tash as mu gjithkush s'më ka njoft. U hi që tu bip bip e ka bo ma të mirën të vetës, se u dal jashtë e ka shfrytzu, sot është modelja ma e kërkume në Kosovë. Fytyra saj bip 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 gjithkon. Edhe ajo ja ka pa hajrin. Normal. Normal. Normal, kur din me shfrytzu, mundësia t'jepet. Tani ato... O, veç larg emocione, pasha zotin. O, larg emocioneve dhe je shumë, shumë mirë. Une, Emocioni është shumë në çdo moment që kum vepru në bazë emocioneve, Oh, Alba Pologjani, sa e bukur ka dalë nusja, marshala, marshala. Qashtu është? Për bukur je, marshala, marshala. Ama a din sa mirë më vjen kur i shoh juve dyja, s'di, di qysh do me thonë. A ki po frizurën e S'di, motra, dy motra, Për lakni. pasha zotin. Toza. Jo, a di pse? U qua jera, tash një erdhe, Shumë. Ronaldo, me ta çaj ku ki kullon. Ec, luaj. Shko, të bëni këtë këta, o ti djalë, atje e ke shtratin. O ti ai Toni atë, o lupsa, atje e ke shtratin. Më mzi që më çun të shtratin. Menzi. A diti, Pak në është të rabor. a diti ku më ka pa? Nëse kurgjo, kurgjo. Ej, atje, atje. Po, Ku jam çu era? tash se po të shet goja po fol naj sen. Ta më punë. Doktor Artit, Stafa. profesor i shkencës biologjisë dhe Ma ime, llugave ime. Po, pa. Po, po, ti se unë hyra në... Jo, s'ka një. Po, hyra në... Po, pra, tash, u, donë që po fle për kokën qefi. Kryesore dimri në erdh. Serial turp dje. Qaj prime. Ashtë qare. Është tash relative. Jo, po visha tu unë nxej për një me klipi parë. E vrejta. E marova. Ky, e marova. Ky, ky më ka që... Ky më ka bo mas shumë të nervoz. E vrejta, e vrejta. No, është dy situata mendoj i ku menaxhu shumë mirë, njënën ju edhe shumë, po është okej. Nuk ka lidhje e jo tash. E rëndësishme ka ngjarje, ka sende, sa po mundohemi, po sqarohemi, sa O, po Realisht mundohemi. ma e rëndësishme është pasha zotin gjithmonë mos u baz... Ma e rëndësishme është me non familjen, qysh a din për një me veç mundi mirë me veten edhe me ditë që për shembull familja është okej me senet që i bën ose po edhe aty e kum kënaq pak, po Edhe ti jesh rahat, edhe ti jesh e bindun që është gjithçka okej. Po, edhe unë kum menu për një me jam dëshpru pak, kum menu që kom i pa sash. Po e pse u dasht me mendu që ashtu? Shuni gratë, shuni fëmije. Qysh? Pse u dasht me mendu ti që familja një keq? Tash e një familjen pak a shumë edhe një di që Hajt, se normal që këtu kam me munu prej mizës, prej mizës me bo Pse as na bën na çka që Lup. këtu erdhëm çka edhe s'u unë bo? dikun ja bëj edhe vetës Çka pasha s'na zotin. bo? E kam parasysh familja, Edhe çka tash, a që duhet me shkon. qa? Ti Ardit i bën Ky i muhabet. zvuglon, krejt senet i zvuglon, po edhe do senet që zvuglohen i zvuglon. Që unë jam e kundërta ajo, ti i zvuglon, unë ja bëj vetes. Bjeshk, qysh me shty bjeshkën me gjyks tani. Ku tash më del në zoni si drama queen kuku. Zvogloj, zvogloj. Ja mora rolin Almës. Zvogloj senet, bëni ma të lehta. Po, jo, sen s'u bo. Ja, s'tash edhe. Bëhet Të mirë, lutem s'ka çare. kontrollojë mikrofonin. A më shyqyr se janë ardhë hyrjet e reja, për një me u ban, mu keni bu bajat fytyrat e njëjta, dhe qysh Sa do ku do. Energjia- po. kush do që më ardhë, dhe qysh. Është një farë referenci. Po, ndryshojnë edhe ndrojnë role, shumë interesant që gjithkush e merr një rol tjetër. Pozicionet e palohen dika tjetër. Ndryshon, ndryshon, ndryshon.